Ky mund të ishte vendi në cilin e Donna James do të kalante kohë. Pasi që në fshatin Vuneç të Therandës jeton babai i saj me bashkëshorten dhe dy fëmijët e tyre. Por një gjë e tillë, sipas të atit të Donës, nuk ka ndodhur prej vitesh, me që ata nuk janë takuar që kur ajo ka qenë fëmijë. Por me sa duket, ai nuk e ka harruar të bijën e tij. Babai e Donës ka deklaruar se do të donte ta takonte atë pas daljes nga shtëpia e Big Brother. Ndërkaq, nuk ka pranuar të flasë para kamerës e insiderit në lidhje me këtë temë. Se si e shohin lojën e Donës në reality show-in Big Brother, janë përgjigjur qytetarët e këtij qyteti. Me thënë drejtën, unë e shumë pak e për cjeli këtë programin, po shqeta saj, drejta saj, ka vendos vetë, qështë e ka marrë me vendja vetë, për mendimin të emë, është e lirë, letë vepronë, letë punon, qështë me ndonë ajo. Po, qasjen e banorve tjerë kundrejt saj? Unë thash, nuk kom qasje shumë këtë Big Brother, nuk e për cjeli, ku me ditë saj, nuk e di asë qka po zhvillohet aty, për që ato nuk kom mendim me dhonë këtë drejtë. Bësa ma keqë. A, o pse, duhet me konë më martu, ali më përpëth aty. A lebe se më qëmë me folë. I, kër i kënë mësu ju, unë i këmë arru. Qysh për do këtë ajo? Iqë për djo, për qo sa. Se? Qashtu. A duhet me më martu, qysh duhet me gjithë vetë. A jo, bre, jo, e barrejnë ajo. Për një e kuën të emu në 71 vjetë i kam, qka për di, unë isha me thomë për Britatën. Si pas të e, ka përmohë? Unë e pra me kom këshirë tek thirë nura një të ka përfundu krejtë. E kom këshirë po ka të mirati, po ka të dopë të sene. Po si për shemëllë, ku fullin fjallë banale, acarua në veti, pa lidhe shumë, si do mos që pa të emë na yli, që e boni asoj e dona, që e asoj arekës, mu së më ka përqy fare heqë që ati. Do të pak më një tjetër mënyrë mua se mu jo bashkështë shka boni. Po tjera ta një katë mira, katë qështë. E Dona vazhvendoj, se qështë për duke? Po e Dona, shi që, nuk mu i sen me full për e Donin. Po mu më mhini nerva a Yli, që fulli shumë keqë, të fjallë banale, tani që të fjallë binë banale, tani edhe me familje së në e këshyrë njerë, shka fulli aji. Nuk mu i me thonë sen, se unë edhe jam haqqis, unë nuk mu i me thonë. Ok, qështë?